Qëndresa për flakët që rriru kryqeve të fatit, end për hurzat të bardha, me fija ardhëmërie. Ajo nuk është gurë për të vënë në mu, digjet deri në hi. Prej hirit buron nur, në shtek pritjesh, për një mrekulli, viadukt ilberor në një dashuri, nuk vdes, i vdesin ëndrat, natën e therë bedh, për një dëshirë mbi të gjitha tjerat, dyherë sështë si shihet njëherë. Në shetë realitetin për synim të ri, ka shtatë shetësi për simbolin e vetë.